Përshëndetje nga Beekeeper TV. Atëherë, sot është dita e Bereqetit, dita e mbledhjes mjaltit, edhe koha është perfekte për këtë lloj pune. Ne po I kontrollojmë gjitha dhe atë mjaltin që duhet marrim, e kemi marrë në disa koshere dhe jemi tek kjo koshere aktualisht. Zgjodha këtë koshere sepse është një ndër kosheret më ndryshe nga të tjerat për sa I përket punës, qoftë në vulosje, qoftë edhe në mbledhjen e mjaltit. Siç e dini, mjalt të keq nuk ka. Mjalti është gjithmonë I mirë. Gjithmonë po patët besim tek bletërici ku ju do merrni mjaltin. Ne do ta marrim gjithë procesin hap mbas hapi, duke hequr kapakun, ushqyesin, depozitën, katet ndryshe. Edhe hajde të shikojmë së bashku të gjitha kornizat se çfarë gjendje janë. Krijojmë pak hapësirë. Marrim kornizën e parë. Bleta ka fillu në fakt duke qenë se temperaturat ka qenë të larta dhe ushqimi ka qenë pak I pakët në natyrë, ka fillu dhe ta konsumojnë pak mjaltin. Siç e shihni, kjo është korniza e parë, nga kjo anë nuk është se ka shumë, nga kjo anë është mashallah ka fillu dhe vulosjen e shkundim. Normalisht që na duhet dhe shesa që të fshim bletën këtu, ta heqim nga korniza domethënë, ose furçja. Ky proces absolutisht vetëm është shumë I vështirë për ta bërë, prandaj duan 2 persona. Është kënaqësi për çdo bletëritës në momentin që mbledhim mjaltin, sepse duke qenë se jemi lodhur për muaj të tërë, edhe sot shohim këtë prodhimin edhe kënaqemi. Mashallah. Siç e shihni, kjo blet ka punuar dhe në vulosje. Mund të shihni mjaltin poshtë që shkëlqen, dhe kjo është vulosja. Dhe nga kjo anë vazhdojmë e shkundim. Gjithmonë e shkundim bletën para në hyrje që ta ketë bleta më thjesht për të futur në zgjuar. T'ju tregoj edhe një fakt tjetër. Bleta gjatë kohës që ne mbledhim mjaltin nuk është agresive si në muajt e mëparshëm, sepse pak a shumë është e vetëdijshme që duhet mbledhin mjalt dhe për ne, por dhe për veten. Mashallah dhe kjo. Kjo blet pas ka punuar në çdo kornizë me vulosjen, që do thot është një blet e mbarë. Mashallah. Duhet keni kujdes me furçën që mos të prisni blet, sepse s'keni pse ta dëmtoni, merrni kohën që ju duhet. Se si thash, bleta me vërtet nuk është agresive në këtë muaj, po e sulmove, të sulmon. Ose po unë ndje rrezikuar, si të them. Nuk duhet të fusni blet tek zgjoja që vendosni kornizat e mjaltit, sepse do ju ngadalsojnë procesin e nxjerrjes mjaltit tek centrifuga apo te heqja e vulosjes.
Si që dini, cipa e vulosjes që ka mjalti është një ndër, e themi, ilaçet më të mira për pjesën e stomakut. Domethënë cipa e vulosjes hiqet me pirun edhe absolutisht konsumohet. Bën shumë mirë për pjesën e stomakut. Personat që kanë probleme me stomakun duhet ta përdorin me patjetër. Mashallah. Afroja të tjetrën të shi. Vesh të. Afroja të dhe vazhdoj me kornizën tjetër. Mashallah. Dhe në këtë kornizë Bleta ka punuar. Domethënë jemi të kënaqur me punën që ajo ka bërë. Absolutisht që kemi edhe Blet pak më të dobta ose jo shumë punëtore, por që kjo mund të radhitet tek Bletet punëtore. Sepse punën e ka bërë ashtu siç duhet. Ka mbledhur mjaltin dhe ka filluar me vulosjen. Zona jonë mbahet zonë që ka ushqim, kështu që mjafton të ketë mbretëria ushtri, edhe mbretëresha të jetë e re, e saktë domethënë, që të japin direktivat, urdhrat ashtu siç duhet, që Bleta të mbledhin ushqimin që i duhet për vete, por absolutisht dhe për ne. Si që shihni, kjo është një kornizë e re, që ne ja kemi vendosur. Duket nga ngjyra e dyllit, është e bardhë. Edhe çfarë ka bërë ajo? E ka punuar, i ka ngritur gypat, ka hedhur mjaltin dhe e ka vulosur. Për bukuritë Zotit. Dhe të keni parasysh me kornizat e reja që në momentin e centrifugës, heqjes mjaltit, ose dhe vulosjes, duhet ta bëni me shumë kujdes, sepse duke qenë se janë kornizat e reja, dylli shkputet shumë shpejt nga korniza. Edhe që mos ta çoni dëm si kornizë. Mashallah. Si që shihni, ajo e ka mushur dhe knejt, po e ka hangër se ka pas oreks me hangër. Mjalti i kësaj periudhe nuk është problem, domethënë për pjesën e lagështisë, që mund të prishet apo qysh tek. Përgjithsesi unë doja t'rregoj një mënyrë fare të thjeshtë se si mund ta kontrolloni mjaltin në momentin që jeni te Bleta. Sepse ju nuk do e merrni tani kornizën, një kornizë ta çoni në laborator, ta kontrolloni është apo jo i dur, është pjekur apo jo mjalti, edhe pastaj të vini ta vilni. Kështu që prova që bëhet është super e thjeshtë edhe e lehtë për të bërë. Siç e shihni, mashallah përsërisë Bleta e ka fryrë dhe kornizën. Në momentin që fryn gypat, ajo merr më shumë mjalt. Edhe më shumë prodhim për ne. Mashallah. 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 Dhe me vulosje, dhe me mjalt, punë për kryer.
Vazhdojmë dhe me kornizën tjetër. Mashallah, unë pas kam shumë qef të nxjerr kam korniza duke qenë se dhe ka punuar, po ndjehet dhe në dorë dhe në peshë që është mashallah. Domethënë ja ka vletur puna. Po e ritheksoj dhe po e rjethem dhe një herë që dita e vjeles mjaltit për ne bletarët është dita ku diun më e bukur e gjithë vitit, sepse ne kënaqemi me prodhimin ose me punën që ne kemi bërë. Mashallah. Është pak i lodhshëm si proces, por është i bukur. Dhe nuk e ndjen lodhjen fare kur kënaqesh me sasinë e mjaltit. Apo me punën që ka bë bleta. Do të keni kujdes dhe një herë me furçën, që mos ta vrisni, furçja duhet të jetë sa më e butë. Kur ta blini, kontrollojeni ose provojeni, si ta them. Edhe pastaj përdoreni, sepse furçja është shumë e nevojshme në këtë rast, se si mund ta shihni nga që bleta ndjen aromën e mjaltit dhe pickimi i dytë. Jo se janë agresive, por e vrava unë me drejtën e Zotit dhe bleta. Por furça ndihmon shumë. Dhe në momentin që furça e vret gjatë pastrimit kornizës, ajo acarohet edhe mund të vështirësojnë gjithë procesin. Shohim dhe kornizën e funit. Kjo mashallah, domethënë të gjitha kornizat, se ka 10 korniza ka, të gjitha kornizat janë mashallah, vulosje, mjalt, puna është perfekte. Dhe në momentin që bleta punon dhe në kornizë të fundit, do të thotë që është mashallah, qoftë nga ana e ushtrisë, nga punës, ushqimit, polenit e gjitha me radhë. Mashallah. Atëherë, kjo ishte e gjithë puna e kësaj blete për këtë sezon mjalti. Për gjithë ata që janë interesuar mund të na komentojnë ose të kontaktojnë. Unë kam lënë numrin tim kontaktit në çdo video, kështu që e keni thjesht për të kontaktuar. Mjalti është 100% bio, mund ta merrni, mund të bëni analizat, nëse nuk ju deli sakt, mund të ktheni mjaltin, mund të merrni dhe lekët, ose mund ta marrni dhe mjaltin, fundja. Por që për cilësi ju garantoj që është perfekt. Tani, çfarë do bëjmë ne tani më mrapa? Ne do t'i lëmë bletet aktualisht me kate, sepse është temperaturë e lartë edhe nuk është e nevojshme që bleta të ngushtohet. Domethënë sa më shumë hapësirë, aq më mirë për bletën.
Këto janë dy korniza që kam pak ushqim, dhe i liam bletës brenda. Mirë po, që do bëjmë në tani? Ne do t'i marrim kornizat që ishin me mjalt, do t'i heqim, do t'i çojmë te centrifuga për t'i nxjerrë mjaltin, edhe më pas do t'i vimë dhe do t'i vendosim përsëri tek bleta për një kohë të shkurtër që ajo ta pastrojnë, të hajnë mjaltin që ka mbetur, sepse centrifuga nuk e heqin 100% mjaltin nga korniza, kështu që ne vendosim këtu që pitja të pastrohet edhe të bëhet gati për sezonin e dimrit. Kështu që me këtu do më thënë mbyllet i gjithë procesi i sotëm i punës. Ju përshëndes dhe shpresoj që mbretëritë e juaja të kenë këtë lloj pune siç ka kjo mbretëri. Mirupafshim.